Nga stadiumi Niko Domana, luet një ndeshje mbi etese, një finale e parakoshme. Nisë kështu java e dytë mes Teutës dhe Laçit. Ju përshëndes gjithëve, miq të Oversport, do të asistojmë në këtë duel mes dy skuadrave që më keq kanë bërë se çdo skuadër tjetër. Le të filloj sfida, shumë fat Teutës, shumë fat Laçit. Në këmb të dy trajnerët edhe Bledi Shkëmbi edhe Vukićević. Godita dënimi. Krosi brenda zonës. Bekokjo goditje. Arrin të ndal Dema tentativën e Velkovskit. Në minutën e 4-të. Edhe një tjetër Spahiu. E ndjek Otobelli. Vjen tjetër kros tek zona. Tek shtylla 2 Çuçin. Prangorit Laçi. Shumë prangorit Laçi me Çuçin. Dema Zrekaj. Krosi tek shtylla parë. Godet traversën. Bentor Mazrekaj kërcënues në minutën e 18 e kërkoj diçka tjil, kërkoj golin nga i pozicion përthuajse pa mundur. Bjen kjo kros brenda zonës, mundësi e shkëlqyer Jazgji shpëton për mrekulli porta e Laçit. Super shans në minutën e 28 për morsi futbolist në Greqi. Ja qëtë e këta tani, ndërkosha Deleke, fideti, fantastika, Deleke, godet, traversa, super shans për Laçi, duart në koka Deleke, në minutën e 24, Laçi kërsinon me golin e avantajit, përdojnë Mazreka i në anën tjetër, Mucija, Deleke dhe një rridër, Deleke, provokë thesën, bitraun reportës, edhe një tjetër, Adeleke, topi brenda zonës. Me kokjo goditje mbi traun e portës Emiliano Vila. Në minutën e 52 Mazrekaj kërkon hapësirën në provim të djathtën. Dema e devion goditje ka këndi e rrezikshme. Në minutën e 64 vjen krosi i lartë drejt Adelekes, Jazgji e ka lërguar me kokë, më pas është Mazrekaj. Një tjetër Mazrekaj mbyllet ky top nga ana e Arber Çyrbjes, ka vetë dëmtuar ndërkohë që është Mazrekaj brenda zonës, topi devijuar në rrjet, realizon Spahiu. Në minutën e 66 Laçi kalon përpara. Shënon Spahiu. Zhbllokohet rezultati. Në minutën e 65 Beqa, lëshon të djathën potente, Ledio Beqa. Këtë është dhe vetë mërveni nga via fundore. Tjetë e kros, brënda zonës, me kokë Jazgji, në duart e Dajsinanit. O Shafi, mundë se mirë Gruda. Një thje Gruda, godet, topisha tje, pa besushme, Jazgji, qëfar ka humbur, Jazgji, prekje të topit me dorë, ndoshta, do të ketë penalti, do të ketë penalti për Teutën. Vjen vërshëllima, niset Rubin Ebaj, godet, predaj Sinani, predaj Sinani. Dhe mbillet këtu, fiton Laçi, 0-1 në Durrës, në një ndeshje dramatike në minutat e fundit saj, teksa në minutën e 66 ka qenë Spahiu, ka kaluar në avantaj Laçin, dhe më pas për pjeket e Teutës, me disa momente ku kanë kërkuar golin e barazimit, por pa arritur dot, ma dje duke shpërduruar dhe 1-11 metrësh. Jam këtu me trajnerin Dejan Vukićević, që kam për shtypen duhet jetë shumë i lumtur dhe shumë i knaqur për të tre pikësh, që jep edhe më shumë frymarrje apo jo vim si stuaj tek skuadra e Laçit. Dhe për më tepër andjeni me fat sepse u pritë një penallti në fund dhe mund t'ia kishte hequr të fitore. No quiero empezar desde final. Më duhet të fillojmë nga fundi sot. Hemos jugado un primer tiempo bueno. Kemi luajtur një pjesë të parë shumë të mirë. Teuta tenía una situación después de una falta y prácticamente nada más. Teuta kishte vetëm një situatë nga një faul dhe asnjë gjë më shumë.
Nosotros dos ocasiones con Adeleke. Ne kishin dy okazione me Adeleke. Një fal i Mazurekës. Segundo tiempo hemos marcado al tiempo. Pjesën e dytë kemi shënuar golin. Y eso normalmente cambia el partido. Edhe kjo gjë dihet që ndryshon ndeshjen. Teuta empezó con los cambios. Teuta filloi me ndryshimet. Con muchos balones dentro de la área. Me shumë topa brenda në zonë. Y hemos luchado hasta final. Dhe kemi luftuar deri në momentin e fundit. Para que el partido termine nuestra victoria. Që ndeshja të mbaronte me këtë fitore që kemi bërë. Mario është nuestro jugador. Mario është lojtari jon. Hemos tenido suerte hoy. Dhe kemi pasur disi i fat që kemi në ultimo minuto. Që kemi ndaluar një penalti në minutën e fundit. Y prácticamente nos dio esta victoria. Dhe ajo na dha fitoren e sotme. Normalmente con la victoria dos seguidas fuera de nuestro campo. Me dy fitore jashtë shtëpis ton. Estamos contentos. Jemi shumë të lumtur. Dos partidos donde no hemos recibido gol. Me dy ndeshje që nuk kemi hëngër një gol, asnjë gol. Con muchos problemas hoy en la defensa. Me shumë probleme sot në mbrojtje. Hemos tenido dos centrales, Sala. Nuk kemi pasur dy qendrorë sot, Allen dhe Turkun. Las lesiones. Për dëmtimet. Hemos un poco cambiado. Kemi ndryshuar pak sistemin. Por ekipi u shfaq mirë dhe nuk hëngër më sinko. Përshëndetje Bledi. Përshëndetje. Keqardhje e jashtëzakonshme besoj për një trener kur shikon që jepet një shans për të shmangur një humbje minutat shtesë 96-97 dhe nuk arrin dot që sulmuesi ta çojë. Çfarë ndjeve brenda vetes në atë moment? Patjetër keqardhje, nuk diskutohet. Para penaltis, unë për një rast të pastër, po thuaj se bosh, edhe portieri në tokë, për fatë keq nuk arritëm të shmojnë, kemi mundësi me penaltin, nuk arritëm të shmojnë. Është, duke që është momenti i keq, shumë i keq, dhe pa tjetër që, sidomos nga ana psikologjike, duhet të ngrihemi, duhet të japim shpresë, dhe duhet të kemi besim që duhet të shënojmë, duhet të fitojmë një ndeshje. Unë mendoj që kjo nuk ne justifikon, sepse edhe ata lojtarë sulmues që kemi, mendoj që kanë cilësi, kanë mundësi, që të paktën në Superligë donë duhet të bëjnë mirë, si që është Hebaj, Gruda, Shafi, Qyrbja, Lorenz Vila, pra mendoj që nuk kemi keq të paktën në emra. Por e thash që çdo gjë duket në fush, ne në momentet tona nuk arrim të shënojmë, në këtë situatë që është ekipi që jemi ne, në qovë se nuk shënon, pa tjetër që vuam psikologikisht, dhe në shumë pak që gabon në fazën mbrojtje apo në mbrojtje në zonën tonë, ne e pësojmë shpejt, pra kjo është edhe ndryshimi.